Këngëtari i njohur shqiptar Robert Berisha duket se ka nisur një lidhje të re dashurie. Të paktën kështu ka lënë ai të kuptohet përmes disa postimeve që ka ndarë në Insta Story. Roberti ka shpërndarë disa video në udhëtimit në Miami ku shfaqet krah një vajze misterioze, identitetin e së cilës nuk e ka zbuluar. Romanca e tij vjen pas ndarjes për më shumë se një viti nga modelja Laurita Maginotti. Ata ishin bashkë për disa muaj, ndosë se ishin në vëmendje të medjave vazhdimisht.